Disa nga problematika që ne kemi vërtuar në njësinë administrative bërgjit janë mungesa e ndryqimit publik, gjendja e infrastrukturës rrugore që lë për të dëshiruar, si dhe ajo që neve na prek më shumë është siguria në shkollën Mersin Duqi IP, ku mungon rrethimi i shkollës. Të gjitha këto problematika janë shqetësuese për banorët, sidomos për të rinjtë e njësisë bërgjit.